në lirinë e medias, në çështje që lidhen me pronësin dhe në çështje që lidhen me institucionet e drejtësisë, të cilët janë mbështetur gjatë dy viteve të shkuara, për cilin unë dua ta falenderoj bashkarisht edhe me mbështetjen për këtë aktivitet rajonal. Zoti ambasador. Faleminderit shumë Jorida dhe Toni. Unë do t'ju, me njëherë do t'ju falenderoja ju që jemi këtu së bashku në këtë gjitha këto aktivitete për të promovuar në fakt atë çfarë ne jemi duke bërë, procesin e integrimit. Si diçka që është pjesë e shoqërisë, nuk është vetëm një proces që lidhet vetëm me qeverinë dhe Brukselin, por lidhet me të gjithë shoqërinë. Është një proces në të cilin duhet ta kuptojë të gjitha shoqëria, ku përfshihet shoqëria civile dhe e cila duhet të luajë dhe një rol kyç. Jam mjaft i kënaqur që jam këtu në parlament. Faleminderit shumë për mikpritjen dhe mersi po pres që të kem një parlament shqiptar i cili funksionon si zemra e demokracisë, një cila duhet të jetë në fakt, dhe le të shpresojmë që do të ketë një ditë të mrekullueshme duke patur parasysh këtë kontekst. Plani i rritjes është një mundësi e shkëlqyer për sa i përket anës dhe parat janë të para të cilat na vinë në mendje, por mund të ketë edhe anën tjetër të monedhës pasi ka kushte. Ka një agent reforma, është sundimi i ligjit dhe të gjitha janë të lidhura mjaft ngushtë me njëra tjetrën. Pra, është janë vendime të cilat duhet të merren në lidhje me përdhënjen e fondeve, por në shkëmbim të reformave të qarta dhe në fakt Mezi jemi duke pritur që në fakt Shqipëria të përmbushë këto reforma. Në fakt është një model mbi të cilën ne bazohemi dhe modeli është të thjesht një lloj praktike europiane e thjesht e cila është të krijuar gjatë Covidit kur patëm pandemin. Vendet europiane kishin nevojë për një mbështetje nga Brukseli dhe në fakt çdo gjë u vendos në atë që u quajt plani i rritjes dhe me qëllim që të lëvrohen para apo fonde, kjo bëhet në shkëmbim të masave apo veprimeve që ndërmerren nga qeveria. Pra është diçka që merret, është mënyra më normale që Europa funksionon me qëllim që ju të jepni llogari për ato para të cilat ju shpenzoni llogari që ja jepni taksa paguese dhe kjo duhet kuptuar edhe nga publiku i gjerë, nga populli i gjerë. Pra ky është një hap normal i cili ndodh në Bashkimin Evropian dhe do të me të vërtetë do të mirëprisja, kjo është edhe pika ime e fundit që dua të theksoj, pranin e rajonit këtu pasi ka takime të nivelit të lartë, të cilët u zhvilluan dy javë më përpara këtu në Tiranë, të cilat theksuan dimensionin rajonal. Dhe kjo është rruga për të ecur drejt Evropës, kjo është rruga që duhet të ndjekin të gjitha vendet e Ballkanit Evropian dhe bashkëpunimi rajonal është më i rëndësishmi. Duhet të mësojmë nga njëri tjetri, duhet të hapim kufit, duhet sfidat janë të gjitha të ngjashme dhe me të vërtet jam mjaft i kënaqur që kam këtu përfaqësues nga partnerët.